raportuan rrëfimin tim për a ishte me rëndësi apo jo, por Beogradi, në veçanërisht Slobodan Miloševići, një njeri shumë i mençur, shumë i zgjuar, politikan shumë i mirë, i bëri disa gabime. Si presidenti Serbia, si që po bën tani presidenti Vučić ishte ministri i Miloševićit atëra, ata bën një gabim me njëherë thanë Vokeri po është gënjeshtar, është me CIA e të tilla. Ky reagim, e që të mos përmendim që disa ditë më vonë më shpallën person non grata, tërhoqi vëmendjen e BBC-s dhe gazetarëve të tjerë dhe disa erdhen dhe çdo ditë Beogradi vazhdonte që të bënte gabime duke e ngritur këtë rrëfim. Ky Amerikan ka ardhur këtu, me sigurisht me CIA dhe po përpiqet që të na shkatrojë apo diçka të ngjajshme. Dhe gënjeshtrat, ja ku është generali britanik atje, dhe gënjeshtrat tërhoqën më shumë vëmendje dhe shumë shpejt Prishtina, Kosova u mbush me gazetar nga e tërbota. Filluan që të shtrojnë pyetje, siç e bëjnë gazetarët e mirë, po hetonin. Ku është e vërteta në atë që ka thënë Vokeri dhe shumë shpejt, rrëfimi ishte në faqet e para të New York Timesit, në London Timesit, Tokyo Timesit, nëse është një gazetë e tillë. Ishte për shkak të atë që po bën përpiqet që të thoshte Beogradi. Zoti Milošević, ata që ishin përreth tine, ishin mësuar që të thonin atë që ata donin të thonin, t'ja thonin botës si të vërtet dhe të tjerët e pranonin ashtu sepse njerëzit në e Jugosllavisë duhej që ta pranonin atë çka thoshte. Dhe këtu dikush po e kundërshtonte atë që ai po e thoshte. Miloševićit nuk i pëlqeu kjo dhe vazhdoi që ministri Vučić apo kushdo që ishte atëherë që po bënte këto rrëfime, që të bënte ndryshime dhe kjo solli vëmendjen. Përse qeveria e në Beograd po mundohet që të nxjerrë jashtë të përjashtojë një diplomat amerikan Walkerin, ai është me CIA edhe kështu. Ata bën shumë gabime në atë ngutinë e tyre, sepse ishin mësuar që të mos kishin pothuajse fare kundërshtime nga ajo që thonin.